Zbulohen detajet e reja për vrasin Elton Qiqës, 36 vjeqari ekzekutuar të djelën në mbrëmje në rrugën Gjimbu e Shpata, pran stadiumit Selman Stërmasi. Viktima para se të vrite ka qenë në shoqerin e një oficeri policie dhe të gazetari Spartakoka. Në momentin e vrasjes, në lokal ishte edhe ish ministri i brëndshëm dhe deputeti lëseis Luan Rama. Si pas dëshmitarve, autori ishte i veshur sportiv dhe me një kapele të bard me stre. Pas i uafrua tavolinës, a i thërret qiqës në emër dhe më pas ka qëluar dy herë ndajti. Autori doli nga lokali duke u larguar me një vetur që e priste në rrugën pra stadiumit Selman Stërmasi. Qiqa unis drejt spitalit të traumës, por rrugës a indëroj jet nga plagët e mara. Policia konfirmoj se viktima kishte dy plagë vdekje për urse në kokë dhe ju gjedhën dy për edhat një kalibri 5 mm. Policia ka sekuestruar gjithashtu edhe një tjetër armë në vendin e krimit, e cila i përkiste viktimës. Nërko pritet verifikimi i kamerave të sigurisë e lokalit kundodhi vrasja për të zbardur dinamikën e saj si dhe autorin e krimit. Po ashtu, policia ka kërkuar për të gjedur pamjet të tjera kamerash për të identifikuar së paku drejtimin e mundshëm televizis e autorve. Gjatë mëngjesit të kësaj të hënë, policia shoqëroj në qytetin e Laci tre persona, ku shërin të Robert Ramës. Kjo i fundit është vranë në qytetin e Dursin në një atentat mafios në korik të vidit 2015. A i dyshojt se a i është viktim i një akmaris për grabidjen e prinderve të Elton Qiqës në Tepelen më 31 mars të vidit kaluar. Po ashtu është shoqëruar dhe Elvis Imeri, pronari i pronar kompanije Dura Lumini në zonën e kombinatit. A i gjithashtu është nga personat e dyshuar si të përfshirë në grabitjen e prindërve të qyqës. Kjo pasi a i dhe vlaj, dyshoet se kishin informuar autorët për vendodin e parave, pasi kishin punuar me dyre dhe dritare dura lumin të familjes qyqa në Tepelen. Dy vlezrit i Meri në gusht të vidit kaluar ju kryen dy atentate me eksploziv, në njërin për të cilve mbeti i plagosur një për i vlezrve Eltoni i Meri.